është provuar tashmë se prokurorët, krye prokurorët, drejtorët e policisë, shefat e komisariatit janë aleat dhe pjesë e grupeve të strukturuara kriminale. Pra kontrollin e territorit nuk e ka më shteti, nuk e ka policia, nuk e ka prokuroria, nuk e ka spaku. E kanë bandat armatosura. Në këtë kontekst, domthon thirrja e Berishës, pavarësisht se e ka patur në kontekstin pozitiv për ta mbrojtur popullin, kërkon thotë që mbrohuni vetë sepse nuk ka shtet. Ama mos harrojmë se sot kemi një qeveri, një kabinet qeveritar, i kemi në burg. Një këshill bashkiakësh? Një këshill, jo e këshill bashkiakësh, po kemi një numër të konsideruar kryetar të bashkisë dhe këshilltarësh dhe zyrtarësh të lartë të administratës publike i kemi në burg. Të gjithë janë grumulluar në Durrës, kombëtaria e krimit, të organizuar. Për herë të parë kemi burgaxhi me shkollë fjalë. Atëherë. Po jemi se gjithsma janë nuk janë me shkollë. Ah, okay. Pa e ka deklaruar zëvendës ministri i arsimit i Edi Ramës. I PS-s e ka deklaruar, ja kush janë deputetet me diploma falso, ja kush janë ministrat me diploma falso, ja kush janë kryetaria parlamentit, ministri drejtësis, ministri tjetër, që kanë plagjiatur, kanë vjedhur, pra nuk kanë maruar shkollë, nuk u vlen diploma. Në një shtet demokratik, në një shtet ligjor, më falë, jo demokratik, të një shtet ligjor, absolutisht të njërës du t'ja pindorheqen, dhe të vjen pa përgjësis penale për vjedhje. Se kanë vjedhë.